so tall. I'm gonna get to know you better, yeah, this Christmas. And as we trim the tree, how much fun it's gonna be together. Oh yeah, this Christmas, fireside is blazing bright. Si pastaj bashk. Si mos jetë e lumtur Soni? Është Krishtlindje. Harry, është interesant ky bashkim, ky aliazh që e krijuar mes modës beat dhe Christina Aguilera's. Por unë do të them një këshill, mundo të çlirohesh nga idhujt femëror. Mundohu që të shohësh, unë të shohë më tepër Paul McCartney e tjerë e tjerë, qarë janë brezi i Beatles e tjerë më pas. Mundem të, nuk është vetëm Christina Aguilera, është edhe Adam Lambert. Okay. Kjo këngë është version i CeeLo Green, të them të drejtën. Okej, okay, me qënë se unë dëgjova nga Alketa që është një adhurue si Christina Aguilera. Nuk ka zgjë të keqe, përveç se Christina Aguilera's. Jo, nuk ka zgjë të keqe, por e shoh shumë mirë nën petkun e idhujve të muzikës. Ka një alamet idhulli që quhet Adam Lambert, që po çan botën me atë zërin e tij. Sorry. Më duket se ti do ta marrësh në qafë. Se? Po jo, që po jep këngë që ndoshta nuk i shkojnë karakterit të ti. Po sepse, kjo është versioni CeeLo Green, This Christmas. Okay. CeeLo Green është vokalisti mrekullueshëm, si, për çfarë po e marrin qafë? E realizoi shumë mirë. Gjithsesi, Heri, unë mendoj që këtë javë vjen vokalisht jo në formën të ndë më të mirë, me gjitha të tim betësh i preferuar i skuadrës të meshkujve, kështu që sukses për sonte. Mua më pëlqeu në përgjithësi, ishte pak si Beach Boys me atë gitarën e vënë lartë këtu, që duket si bas, edhe në fjalë përveç se u kënaqja duke e dëgjuar, u kënaqja edhe duke e parë se si ai performonte. Sonte akoma më shumë diçka ekstra që tregoi që është edhe një instrumentist i vlefshëm, sepse e pashë që luante kitaren në mënyrë shumë korrekte dhe kjo është një faktor plus. Që gjithmonë është një plus edhe për njerëzit që të votojnë, edhe pse ti nuk ke nevojë, sepse je shumë i talentuar dhe kam vështirësi që do vazhdosh akoma gjatë të na surprizosh. I kemi me shumë faktor X konkurentët, me shumë faktora X. Stoni. Harry është nga ata të rinj që në vegjeli ka shpresuar të këndoj muzikë të bukur për një publik të mrekullueshëm dhe Zoti e ka bekuar me një zë mjaft të bukur dhe po e bën këtë që të na kënaqë ne me zërin e tij me performancat e tij. Ik sapsir Harry, votoni Harryn, shumë suksese sot.